Goal! Ai, në fakt, është brigadier. Faleminderit, sot që keni të qallëruar shumë, nuk e di çfarë ju ka dhënë stafi përpara. Shpresoj gjëra hundore me që se është vonë, kur mos provoni ato gjëra hundore përveç se të merrni avuj kur jeni me koll. Ai është marangoz, unë në late night nuk do të ftoj vetëm njerëz le të themi publik, por edhe ata njerëz që na e bëjnë jetën më rutinare, më të mirë dhe fundja fare atë që ne jetojmë, frymojmë fund fare, nëse ne në një ato ditë do harrojmë që të marrim frymë. Por shpresoj që kjo ditë jetë e largët. Ai është marangoz, e ka në skenar, është karrocier, ka punuar rreth 2 vjet, pica jol së fundmi, është marr merret me miell dhe me prodhimin e tij, por kryesisht nga produktet e grurit. Ai është thjesht Flor Binaj. Faleminderit shumë Flori, mirë se vjen. Ja, këto janë talentet e tua të reja. Si jemi, broma, po jemi broma. Të Do të lapim, së ke bukë jo. Lutem, jo, unë të ty do të bëja, ti di shumë mirë që më dërgove sekretarën tënde, të lutem edhe me çmim nuk ishe shumë mirë, por sigurisht kjo është merite e Ardenos, unë e falenderoj pa fund që për gjithë lukun e... Urime e njerë. Për çfarë? Për... Do lapin, për emisionin, pra. O, që ka të emision këtë gjithë këtu. Pra. Të falenderoj Flori, përshëndetje, si je? Mirë, mirë. Hyra në këmbën e djathtë. Mirë, broma. Pse e djatha është? Po ja bëra. Asnjëherë s'e kam gjetë kuptimin me djathtë, me të majtë. Preka hunët, të dyja hunët edhe. Po pastaj, ne kemi si zakon që çfarë prekim në çfarë? Po të dyja hunët. Kë hun? Kjo mos e nuk i marr vesh asnjëherë këto. Pra, kjo është një hunë, po hunda tjetër? Tash. E kuptoj, kemi ish të huaj diku. Po. Ku e ke? Te koma mi disë komës me... jo, be që është natja, lejoj vetës edhe këto qëndira, plus t'je di që unë jam gjithë mokë shumë kurios për disa e gjëra. Flori, si e? Mirë, mirë, për gjithësi mirë. Puna është ndeti? Gjitha mirë, shë që... Si shkon? Po, vrapojmë. Me implantin e rritë të flokve, mora vesh që klinika në ndërgjyrën e parë nuk është se funksionoj shumë? Po, nuk është se morën këtu nga mrapa, për t'i vënë parë nuk njitën, shkumë prapë mrapa. Unë di nga eksperienca nga kolegë tanë të madhërishëm që e marrë nga i vënd tjetër e fuzi këtu. Po, ajo është... Vetëm se i deri si ve ka qorella. Po. Më me brazda, pa ka qorella këtu. Po, më i mirë është leshi kraut, është më i mirë. Nuk ka si sjetla. Zdoja të thoja sjetla, pra. Pse? Luku të redi bëjë rrinë femrave në Holland, janë që rrisin, e lyen dhe bëjnë gërshen. Bëjnë gërshen? Është sekse, nuk to ditë zdoj gjërë sekse. Edhe pas të më bledhin litarin këshu. Pas të gëllonit tjeri dhe kemi papuqe leshi sjetle e këtë rast. Lesh sjetle. Sa ngrohtë më bajë. Ke vesh një papuqe leshi sjetle? Dirësin këmbët. Më të flasin për thonjë, tani. Flasin. Jo, e lëve këse nga... Të pjus nga shpia është gjë mirë, familja. Shumë mirë. Se njerëzit nuk janë dhe fort në djeni që... Ti jeni familjar, një familjar i devotshëm dhe madje nga babalarët më të mirë që unë njoh. Faleminderit. Si faleminderit. Faleminderit edhe për të që the. Jo, po jo, po. Ore, mos po flas shumë unë që në fillim. Jo, më po flas shumë mirë. E kam si gjë. Shumë faleminderit. Jo, jo, faleminderit ty. Do ta bëj dollap falas. Do të flasësh me Klodin. Klodi është skenografi gjithë kësaj gjëje. Duaj një falënderim të pa fundit. Si të kam drejtur, do më thënë gradualisht do t'i bëjt falenderimet me qëfë se kam emisionën e parë, tek a tek mos t'i bëjt gjithë në fund fare të duke marrë një list. Në fakt kam përshtypjen Flor që njerëzit së fund me kam marrë veshje dike Flor Bina, apo e kam ditur? E kam ditë për gjithësisht, më shumë t'i në njojnë me emrin polici, Edi Rama... I ke këto damka, që nuk e di se sa mirë të bëjnë këto damka që të ngelen gjithë jetën? Po për gjithësi kam gjithë njerëzit e njohur publik që bëjnë aktorët më së shumti, që bëjnë disa personazhe. Po problemi është se ne në gjithë këto vite nuk jemi prezantuar me emrin ton, jemi prezantuar thjesht si asnjë konkret Kola. Kola. Ja kurioze, Kola është ka një përardhje? Kola është një përzierje në kokën time, një mix to mix mes një prej parodisëve që ka qenë në Portokalli, vëzëve Leshi, një prej vëzëve Leshi. Ka një 10% që nga i, ka një 30% që një malësor që kam taku i herë, dhe pjesa tjetër është pasaj gjitha fantazia ime. Fantazia jote është i gjithi polici, pra, se njërë është muzikant, tjetëri... Po, ka marrë pak vese, pak sielje tjere më... Thel ke pasur dërshirë ti është polici, të rrifje njërëzit, këshu me shkotin? Thel kam pas fiksim tjere maloko, dhe, këpër? Që thua? Po, malësor. Malësor. Unë jam malësor nga Labria, këshu që... Të shkon?
Më shkon. Po çuditshme, ti je atë pak të lepër që unë jam, që je shumë i gjatë. Po si duket s'ka hyrë turku aty. Edhe kokën e ke turmullakët se çfarë janë ajo zona ande gyp turku dhe kanë. Faj diepi, koka në formë diepi. Sot në kuptimin e parë edhe të dytë ose të tretë ose si ta duash ti, unë të heq kapelen. Po me këtë rast dua edhe ta heqja kapelen si një damk e mirë apo e keqja e këtij personazhi që të ka shoqëruar gjithë këtyre gjithë këto vite, po që fundja fare ka dhënë ca lekë, bërë pak të pasur, a? Patjetër. Ka dhënë shumë lekë, ka dhënë famën, ka dhënë shumë lekë. Po pra po. Ka dhënë shumë lekë. Po kur thon famë thon lekë. Je i pasur pra. Nuk hyn te këta artistët e mëdhenj që thonë që jo arti nuk paguan. I pasur. Do thoja që i ke 150 euro në bankë. Jo. Çi pasur që? Po pra. Po ti s'më tomorë fjalën. Mirë, po fal, djesh. I mesëm do thoja, i mesëm. Këto 70,000. Jo. Do të marrë isë qiqo. Që të bëjë se kam bjoj që është edhe kontabilist. Dhe së në lapsin bërë kontabilist. Dhe së në lapsin. Rizi e qaktë. A ka momentet faktorë që ti haron dhe vetë që nuk je polit? Që haroj që nuk jam polit. Po, në skemë ndodha jo. Në skemë ndodhë që ti haron fare që je Flori. Në reale, nuk është se kur shef një sherë, një gjëtë, ndërhysh, unë e policë, kole, jo, raf. Jo, e vetë me gjithë që ndodhë, që kur shofër i transmitimin televizor, polici, për shumë, filloj e bëjë dhe vecjej. Këshu e shijoj numrin. Të është bërë si tik. Po. E që t'ishme, ti e shefë dhe vetën në televizor. Duhet pas, sepse duhet kapim qikë defektet, gabimet, gjonat që bëjmë, sepse ndryshë është kur e shohë nga sytë e mi për para dhe për para shohë publiku, ndryshë është kur e shohë me sytë e publiku. E kuptojmë, në sytë e tu nuk kam lotë. Ka që një këngë... Jo, nuk kam lotë. Nuk kam lotë. Kam me dhe e këtë lecova, ta që më duhet anis me njerë me i bashkëpunim të dy, që është momenti jonë i famshëm dhe imi famshëm i dublimit, që për irë të së vërtetës, unë duhet që të rarkëtojë, mi falinderit publiku, jërë do të rokitje për emocionët e mija që pas 22 viteve karrierë të orë, unë sot në transmitim kam hyrë këshu me dridhje leqes. Qa janë leqet? Leqe. Po. Pra që dridhën leqet. Ta shpjegojmë qa janë leqet. Po. Jo, kujtes, me jetë ngelim dhe eja. Po, duhet të kuptojmë, unë duhet të kuptojmë qëfar është qilar dhe qivur. Qilari është ajo gjë e lartë, ku manë... Po, që shkon i larë. Po që i vërë, po në qërë... Janë të fjallë shqipë shumë që bukë. Po që i bukë, apo është me qërë. Po që i bukë. Êshtë qoka pikë. Kjo qëja e qëja e këto gjegnisha ma vë desfarë, për shumë qëftë në rrugë i... Hom, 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 qërë është keni. Keni. Jo, po qeni. Po këto kjo qëja... U argëtua mu në dy në fare në të qeshërë. Kjo, ishte dorë drakitja këto. Êshtë momenti dublimit dhe fakt, ne kemi disa për t'ja shpeguar edhe publikit, që ne kemi disa sekuenca filma, tre filma përgatësisht. Po, ku do shohim këtu ke ekranin? Kemi 8-9 monitore, po kam shtime dhe të ledi, jo, ledi nuk preket. Ke 6, shohim ke 6. Ne do shohim, shift e 6, shift, më kemi 11 kamerat për para, për dhe këte 4 monitore, që orientohë vetë. Një sekund, që ndodhe regjia një sekund? Pra, praktikisht do shohim një sekuencën e një filmi, në rastin konkret është Scarface-i, e do të shohim variantin original, e pas e do këthejmë i studio që ne ta tentojmë, ta dublojmë e mënyrën tonë. Oke, në Shqip. Si, e do përlonisht. Në Shqip. Shumë interesant. Pak e vështirë, do më thënë, ku, ndajmë personashet? Ndajmë. Unë po marë Tonin. Ku shë Toni? Toni? Toni ka mi të lagja. Betoni. Betoni. Unë do bëjmë këtë lagja Elvirën. Elvirën, po. Elvirën. Mirë, regjia, do mundohem, temë nuk e zionë, bëhajt freestyle, ti jemi... Freestyle, që ati, vedëm pa audio në filmin. E do pa? Pa audio në filmin. Pa, ta kjo shumë abeti me kandarë, o to i kemi rëgullu, ore, ku je këtu ti? Të lutëm regjia. Ua, që a ke vishë o këshu, ore? A do kërcem bashme, unë e ti. Ja? I këtë qona t'i fosin lapqe. Sa ke numër në këmbës? O, shë laknaje. O, qëri me qëmë në ndi? Une? E? Kam një firmë beton, i bëjt tërk beton, gjithë. Qëmë të gjithë? Shëtë drogër e qëllë? Jo, po, e? Qështë e? Kam për i for buke, për shesë vetëm njëli. Qëmë të gjithë? Bëjt për fare. O, qëri zgje ke e mërë tjerë? Une? E? Beton, shkur toni. Sa ke numër në këmbës me?
Unë i blej sandalet gjithmonë aty dhe Angel Lushja. E ta e, që i cigare, që i që. Po shqipë se si t'i këllote, që qëtë, si s'to dy cura për shumë, pasi s'ka shkuar kur me i femër, e myrë të mundë. Që asë më tajë? Asë numër joj ka shkuar në Instagram dhe e ka për blog. Me paterica nesë, shqipë. Mirë orarë nda e lejot. Kemi, ku kemi të dytën, vazhdoj me dublimet. A, kemi një super film, ikon. Nga shkollë e të dytë, shumë. Priti umën. Ta shi në drejmë, po bëjë unë atë... Jo, jo, unë Tesla, dhe e femër, mua kotë, unë jam njësur për qënë femër. Mërte? Ka gjithë dhe gjithë. Gjithë, kemi gati, kemi Pretty Woman, kemi sekuencën e parë që kemi originalin. Dhe pas taj bëjmë, shte Pretty Woman, më plakë, qërë do bëjmë dhe Pretty Woman? You kidding me, I come here all the time. As a matter of fact, they do rent this room by the hour. Sure they do. You know, you could pay me. That's one way to maybe break the ice. Oh, yeah, I'm sorry. I assume cash is acceptable. Cash works for me. Kam denar. Kam denar. Të prishim punë. Jo për i du e euro. 60.000 dinar, 100 euro. Kam e miljarda. That's one I haven't been on before. Cute, she's very cute. Thank you. Si kemi në Instagram. Nëse kam bërë tatuazh. Ka dhe këshu variante, që? Noizi t'i bërin shumë, goza t'i bërin këshu tatuazhin. O, Noizi was here. Ato e bërin për ne, kur ishim të rinj. Mire, gjithë du të variante tjetër, ta dublojmë dhe këtë. Ta dublojmë tani. Gocën u prapë. Po mirë, ti e i zoti shpizla. Pse do gocën ti? Po si dush me lene? Jo, po këtë dobre. Po ti e i zoti shpizla, vendos ti. Ma e ti gocën. Këtë rratë ma e ti gocën, më vonë kisë me për majë unë një gocën. E gjithë lutëm. Si e kemi lashi? O lashi, sa e kemi notën? Notën? E kemi shtrenë. Sa e ke? 220 milion dinar. Qa thua? I bje 64 euro. Mimi, vishe këtë. Ku ke dalë këshu ti mi? Po pse Allah? Vizhe këta. Po, i kisha veshë me të kuj që që më shkaj me breket. Më nga jeti me? Unë, nga voskopoja. Që ke vlehe. Po, ti heq këpucët, kalar mami. Që dhome, që dhome kam. Po, shumë mirë ta kalar mami, ti heq këpucët, unë dërshi. Po, se ti shumë në hotel, maj, maj. Po, ku i di, Allah, më së në bërtasin, po. Hoteli pra maj e usbi këtë, o, se da futa një shkullit, po. Na, maj të legë djerë. Po. 120 milion dinar. Po, ose 64 euro. Sa shërbim, deri ku të shkojmë? Po, deri ku nga bjerë të fikën. Aty më zgjomë, po e bomë, maroa. Deri ku mund të prekë? Mund të prekë është... Deri këtu? Ashtë okej? E qamëta. Ja morëm këmbën. Ja morëm. Dhe të kishëm bërë pak, po, si për emision të parë mirësht, dhe kemi pas ta ikonën në gjithë filmave, indër bestsellerat. Avatarin? Jo, po, për që di është një ti regjizor. Është Cameron James, kështu. James Cameron. Po, kemi Titanic-o, sigurisht. Dhe shohim variantin originale dhe këthejemi për ta dubluar. Lie down. Yeah. Tell me when it looks right. That's your best lie. You scared her. She gonna let me go through it. That other arm up. That hand right by your face there. Right. Now, head down. Eyes to me, keep them on me. And try to stay still. Boy, did you like that? E ke shumë vështirëte për ta dubluti. Jo, unë po bëj gocën. Po, se s'ka thonë si lafët. Gocën, dihem shumë rozë. Regjia të lutëm të nisim dublimin. Ashtu shtriu aty. Ua. Kujdes e është qëni. Po, pëse, se jam lakuricion. Ashtu e delë më bukur. Do të bëj një selfie. Sot edhe dola pabrisje. Ashtu, pabrisje, po më qife sjetën, shumë brapa. Ashtu. Ku? Ule kokën si ku për të vjen për të vjell. Ule kokën është të ullë?
Ashtu, vërë dorën ashtu si seksi? Om dhëm koka. Ule pra kokën, po të themë si u të karën kapelja. Om dhëm kokë. Ashtu. Mund të bëj një kokë. Ani mos i lëvisk sklepat. To, qerpikët edhe. Mund të bëj një kokësim. Mund të bëj. Sa pas ke hongër qep, më lali. Ma më shqe vetëm shqe fëtiti. O, maroj, shqe fëtiti. Titin e duham shumë. E, mirë shko, janë si... Mirë kjo, po se që futëm. Duvim pa provë, po bra, që ka bukur. Po jo, Titaniku që ka... Po që ajë shumë seksi dhe ajë bukur. U thëmë të vazhëm e Titaniku. Po në fakt, Titaniku nuk e di që fëse dhja, po jo, po kanë qenë dy vlejze, Titi dhe Niku. E të dy. Që kanë pasa një. Në fillim nuk i djetë, se lekët e para si që 1 milion euro i parë. Nuk të regohet, e. Nuk të regohet, e. U moro Milano me caj gjojna. E, vazhdojmë me Titanikun. Vazhdojmë prapë. Po, e kam e shumë qefë. Sken tjetër. Jo, një sken tjetër në atë. Tëra fjali kemi të. Kujdes se këtu ka fjali filozofike. Po, prej, duhet të qojmi. U, vigosën prapë, e që edhe jo... Regjia gati. Kur të arrim në tokë, do të blej parfum. Qa thua? Po më ndjegin syrë nga sjetla. Se e mirje. Ska gjë. Oh, ku të njofta unë ty. Në qolle. Në qolle. Ta që gjithë të vezet që ke këtu brënda... Ja, ku të gjithë që... Do i bëjmë beba. Doja se ta rrëmbeva i puthja? Jo, jo. A më të puthi e? Vaqe po. Jo, vaqe, puthja. Puthja. Se? Herë tjede. Po të kishin ofru një rol, për ty aktorën? Jo, nuk do e kisha bëdot. Se? Për zonë, e kërës. Qike homofobo, për? Jo, homofobo, për se bëdot. A te e pasi, bëthel, thel, bërnda te e, si që mendoj të bërnda gjithë me shkoj, flet pak një femër. U djërësita, më, bërsa, mu të shfarë i boke femrave, apo... Si kur e martuar... Qa do të tëtë? Që jo? Êshtë e shprejë ndërkomtare që kur thua diçka të e përë... U më fërë. U po, u kuptua. Mi, u knaqë me këtë përësë. Knaqë me këtë Gjegun dhe Rozën. Unë thejmë për të iqër dhe në emocionet dhe gjërat, u emocionohet me vërta e shumë. Vërta? Po të dritë, e. Që shko ndodhë, e. Për të zbutur pak situatën, ne kemi të bukur në të voskën në Rea Nuhu. Rea, një për një... Një doktor gjithë shumë e madhë për Rea. Kemi qa u bërë aty? Po rri, po të gjë, po qesh. Kemi mikrofon me vete? E kam këtu, apo duhet për të gjithë? Mi se vjen e Pra, pa Rean unë nuk bëjt dot, Rea pa mua bën. Jo. Êshtë ndërkëmtarët më të mira që janë në qarkullim. Êshtë e voskër, por a plot, të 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 Po, dhe ta njësë me Frank Sinatra, Fly Me to the Moon, Gjëndej. E, ku do isha pa ty, mas bukurom. Shumë bukurom. Më thënë, të merë, mi gjithë këtë idiotë, ja, ma regullonë shumë. Edhe i tjetër lotër këtë përrejën. Gjëndej. Zemra. Late Night Show. Late Night Show. Flori, që të bëjmë pak serios, ashi? Se dherë tani, ne ishim shumë serios, në fakt, por nuk e di se si e merë jetën t'i zakonisht, e merë me qarë... Me pozitivitet. Me pozitivitet. Edhe momentet e vështira janë të mira, sepse të bëjnë kuptosh qarë duhet, qarës duhet, ku duhet investosh, ku jo. Ja, dherë, se gjithmonë ne jemi shumë, ne letemi artistët, jemi të famshëm për të bërë këto analizat e mdaja, po në fund fare... Ja, Del, po ka dhe raste që unë betoruan, ka dhe raste që... Mërzite që është masë shumë, ka dhe rase që bërë shumë pesimist, por në përgjithësit duhet me qënë optimist. Shdo moment i keqë është një provë. Me që manzorët e pesimizmë, optimizmi, ti në fakt ke mbi 15 vjetë, të temi që bënë aktorin, por nuk je diplomuar për aktrim. Jo. Ti je një piktor.
Me hile, kam bo hile. Po jo, si ka thoni Mali Chaplin, talenti dhe i nëna, jo nona, në neja. Po në fakt, ke 15 vjetë karriere si aktor, edhe asë njerë nuk të kam parë në teatrë. Në më thënë, mos është kjo fakti që të i e penalizuar nga fakti që gjithmonë ke bërë role, dhe temi në thonjë za je një karaj gjoz në ato role dhe prandaj nuk kam marë. Tash i se mora dhe pozicion serios. Jo, jo, shumë mirë bërë. Jo, mendoj që në 15 vjetë mu e pare nuk më ka ardhe asë një herë ftes. Nga asë një shfaqe. E pra, pikërish dhe më, mos ka penalizuar kjo. Për të luajtur. Mendoj që njerëzit që punojnë gjithë kohës në teatr, kanë krijuar një ide të gabuar që ata që bëjnë humor, nuk bëjnë dot dramë. Por në fakt është komplet e kundërta. Dhe ata e bëjnë për të mbrojtur veten. Sepse ata që bëjnë dramë e kanë shumë vështirë të bëjnë humor, kurse ata që bëjnë humor e qajnë dramën. Dhe po na dalin konspiracione tash? Jo, s'dal konspiracione, shumë kolegë të nderuar që janë me background humorit kanë shkëlqyer në teatr, edhe me dramë, edhe me humor, kupton? Por besoj se me kohën gjithçka do. Po çka kohë ke 15 vjet më kur? S'ka gjë më, presim edhe 15 të tjera, nuk ka problem. Nuk e vuan fare apo e vuan këto fakt? Jo, nuk e vuaj as pak. Nuk e vuaj as pak sepse unë kam teatrin tim për momentin që është Portokallia dhe unë ndihem shumë mirë se i kënaq. Është hyrë në rangun e institucionit, do të thotë. Ndihem shumë mirë sepse aty njerëzit marrin nga unë atë që duan, unë jap atë që dua dhe në fund pra është një lloj marrëdhënie, një lloj rrethi në cilin unë ndihem shumë mirë që bëj njerëz të lumtur. Për mua kjo ka rëndësi. Si nuk takohesh me Çulin? Se nuk takohesh me Çulin? Si ke njihesh me Çulin? Jo, nuk një, nuk jemi takuar asnjëherë. Se ke, e ke qef, se ke qef? Unë mendoj që në 15 vjet Çuli është drejtori i teatrit ton kombëtar. Mendoj se në 15 vjet e kam treguar sa i zoti jam dhe nuk mendoj se duhet shkoj unë t'i them që atë vijun ke në një rol. Besoj se këtu funksionojnë gjërat me audicione. Mirë, po ti ke Altin, Altin Basha është një ndër i unë kam parë veprat e fundit në vitet e fundit paktën në teatr që ka bërë për do të thonë unë ngrej realisht ka pelën, është një regjisor më të mirë që ne kemi qarkullim. Duket pasur ty aty çdo ditë, pse s'ka marr, pse s'ka artesa, nuk ka besim vetë regjisor jo, më si bie. Problemi është se Altini shfaqet i bën në fillim sezonit. Po është sezoni i portokallit. Po, kupton? Gjë që neve na kushtozon sepse ne duhet të bëjmë portokallin. Tash ke qef që të justifikosh vetëm me këtë gjithë ambashme të mirë. As vetën as Altinin, jo. Unë thjesht po them vërtetën ç'a ndodh. Kupton? Po, domethënë ka ardhur ndonjëherë ndonjë ftesë nga Altini? Jo. Nga askush, e thash unë, nga askush. Këtë pyetje duhet ta bësh Altinit më shumë se mua në fakt. Do ketë, do ketë. Unë thash unë jam në rregull për momentin. Altin, Altin. Pse se me flori nga ti? Se të rëllë alt in. Se alt in, ose të burgë. Nga këj moment, faktën e të vazhdojmë me intervista, do tjetë me dozat shumë të larta emotive, vuajtje emocionale, do qajmë, do shami, peshira. Do fusim gishtat mu, gësh. Se ku e mendojë të që do futëshin gishtat? E fillove në veshin këshu, allër, përne. I bje këte jonë, si na, kjo shprej, i bje në Akina. Kjo të fajnë. Në që këtë shprejtë, po përdojë, turta. Po, se kam ditë që është Australia më largë e koma, prandaj. Pa e, po dhere aty, ajo. Po dhere të Macedoni që kishë mardhën e tona. Flori, a me ndonë ti, Flori, që mes punës dhe angazhimit e tjera të delë koha për familje? A me ndonë, ti e me ndonë, po më thuaj, si do delë, si e ndanë koha me familjen, me miqë, me shokë? Koha nuk delë, do t'i ngjeli e hatrit gjitha gjërave që ti bën jetë, në mënyrë që ti bësh gjitha. Sepse po ja plotësove gjithë tekat një prej pasioneve ose detyrimeve tjetës, nuk i del koha për tjerat. Kështu që unë lër diçka mangut nga puna, i ngel hatri punës për të bërë diçka me familjen, lër ata pastaj çik mangut, i ngel hatri për të bërë diçka tjetër, tjerë me radhë. Si ka bësh? Do duhet të krijojmë një kështu, një pagoj njëri më për që të ngjan ty. Unë mendoj që duhet shfrytëzu kohën maksimum, për shkakun unë edhe kur shkoj në banjë marr laptopin me vete. Për të shkruajtur scenarët, po sepse është një kohë gjysore, kush ta fal gjysore? Si çfarë bën gjysore në banjë ti? Mendojmë valla. Ulur apo në kamp? Ulur. Edhe unë gjatë rrinë në bajo. Do më thënë, ndodhi proces shumë i quditshëm, kur shumë skenarë. Ndodhi se janë aroma, gjëra me jo, jo, aty. Ti ulesh për të rënë nga pesha, po themi. Po, dhe eksport. Edhe fillon e shkruan dhe e lërët mua bedhe fillon me esh me këtë. Dhe kur mbaron skenarën, kujtosh, o... Po, i gdhirë. Jo. Kaldon. Ose me gë, ose pa gë. Me, unë bajë mund kohë si pja, alkohol gëzhiesha, gjithmonë dhe zgjohë vetëm bajë, në i... Okej, ato... Mos të regoj detajet. Më mirë të gëdhish në banjo, sa të gëdhish në brek. Shnori këtë. Ku hynë kjo të fjallë të urtë, a favorizum? Kjo është fjallë halli. I vlerëson mjaftush në fakt gjerë dhe vogla në jetë flor, apo të kam bërë
Je bërë një krijesë tani që shkon vetëm drejt gjëra që shoqëria qon të mëdha, që është paraja, që është letemi pushteti apo fama. Mua m'pëlqejn shumë gjërat e vogla, se janë gjërat e vogla që bëjnë gjërat e mëdha. Dhe jo e kundërta. Kush janë më? Gjërat e vogla, detajet që ke mëngjeset me fëmijët, që duhet i kushtojmë dashuri, duhet i kushtojmë përkëdhelit, përkëdhelin të përqafojmë, në mënyrë që vajza kur tritet të gjejë një burr që t'ia bëjë këto gjëra. Djali kur tritet dhe një nuse... Jemi këtë idejnë që fëmijët... Po pa tjetër, sepse vajza burin e parë ka babin, më thojka, kështë thonë dhe psikologit. Kështë djali ka nënën. Kam qefti mësoj fëmijëve për lullet, vetë jem shumë i dhenë mbas botës, mbas natyres, mbas kafshve, mbas... Jemi qikë këtu, kam fillu dhe vitet e fundit shofë për astrofizikën. Që? Po. Edhe... Po ti merë telefonu, bro. Bridhemi të dy njëri një laptop, këto, tjetëri këto, dhe banjo... Ulemi banjo... Edhe rrim, edhe gjojnë oshtimat e njëri tjetëri... Pra, ke gjërat e vogle, sepse ato t'japin lumëturin. Qoftë edhe një thurje kurore me lule, qoftë edhe një bërje me ca shkopa të një shporte të tjera me rrët... Kur e thurë kurore me lule? Kur janë lule të pranë verë. Lule dele. Kupton, këto janë gjëra shumë vogla që edhe fëmijët i mbajnë mend. Po edhe neve na jap një lloj dashurie, një lloj kënaqësie që nuk e merr as me këto lekët që bënë të tjerë me rrugë. Nuk ka, jo, nuk ka. Lekë është gjë e sa juar. Pa diskutim nuk ka si fëmijët edhe si familja. A mendon në një Flori për kohën që ikën edhe ajo që edhe për kohën që vjen? Mendoj shpesh, sepse ne kemi ca pengje nga, besoj të gjithë ne, pengje nga e shkuara. Pak të më brezion, edhe... Sepse s'kemi pas shumë mundësi dhe përpichemi të realizojmë ato gjëra sot, dhe ndërko ecim për para dhe nuk e shojmë se sa para kemi hecur, duke o marrë me gjërat e së shkuarës, dhe kjo nga bënd që të umbasim ko, edhe... Për mua koha shumë e rëndësishme, përndaj marrë dhe laptopin banjo, sepse... A kjo banjo jote... Sepse... Por nuk e menagjua mirë kohën, do zjojemi një dit, do flëm 35 gjumët, do zjojemi 25, do themi si higën 10 vjetë. Do ishë shumë e bukur kjo. Do ishë shumë e knatë. Klinogenizmi po aplikohet në shumë njërës në Amerikë. Flejnë gjumët, një ngërje në zjojën, zjojën pas janë 100 vjetës. 100 vjetës. Se ta kisha mundësi nuk do zjojësh në 2100? Nuk do bëja, sepse gjitha ta që unë kam dashur zdo ishin. Ma gjithno, për shumë, jo, do ishin të tërmë, ka marrë rama gjitha, do ishin për... Pra ministra. Do ishin rama kështu robot. Basë 100 vjetës, po. Koka njëri, trupi robot. Po, vetëm se do ushtë tjesh me mizë, do ka do ushtë mizë, zirë dhe gjumën. Jo, ajo është një tjetër, është një këngëtare. Mendoj që ne të gjithë duhet të avlerësojmë shumë kohën, më shumë se që dhe mështë qëtare. Sepse bëjmë i gabim shumë madhë që harrojmë shumë. Harrojmë shumë shpetë. Vjen dikush në krye për të në qeverisur, i harrojmë që ka botë këshia, në bajmën vetëm të mirat, pas të bëndodhje e keqet, në bëndodhje e mirë. Qaj, keme në një të shikë shumë drepër dhe keme ramën? Po jo më kështë. Rama ka të lakurishë, është si duhet të arrojmë. është më uthej më një të arrojmë ramën lakurishë. Ishte zogu e sham zogun. Kësë zogu? Zogu. Zogu mbretin. Po. Erdi në veri, tham ku ishe zogu, se ishe më mirë zogu. Iku e në veri, erdi sala, ku ishe o enver. Po. Pastë iku Sali erdhi Tosi ku ishte Osali. Tash themi jemi te faza ku ishte Osali. Edhe kjo është gjë shumë, domethënë është shumë problematike kjo gjë për një popull. Po çfarë do të themi? Që nuk po gjen rahat. Po ku gjen rahat? Jo, më ne thellë thellë jemi mirë se Italia që pas lutjes dy botërore deri tash i ka ndruar mi të qeveri, kështu që po, po mban mend shumë pak. Po thellë thellë. Aman. Më pëlqeu shumë ajo, po imagjinoj Ramën gjysë roboti ushqyesh me insekt. 2018, 19, thot skeni par asgjë apo. Flori ti bën televizion, por bën edhe radio, bën çdo javë bën Rikoshet me Sal Rapon, me Indri, me Ad Pojanin. Po. Pojanin thashë? Pojanin, po. Sal Rapi. Sal Rapi është Salsao. Po, Salsao. Edhe ai pafton, por i ka rënë. Kurse ai ka push për shembull. Emisioni Rikoshet në 2 mars tash i bën 11 vjet. 11 vjet. Që ka marrë vesh e keni mbrojtur edhe me copyright, me drejta, me gjëra. Me copyright, me drejta, si e kemi pat marrë si markë që e kemi tonën. Edhe unë dhe Indrit jemi fosilet e atij emisionit. Ne kemi qenë që ditën 1. Në ditën e parë. Që ditën e parë. Shi Indri po merr telefon. Po merr Indrin telefon. Po, jam më që jo më fiks fare. Ha më plak. Fillon, po, fillon, po flasim. Që thubë? Që numrin, vivit lutët meru me Indrin, Indri pacim.
Ishim të pushi lesht, thamë, fundfare, kështu që... Edhe, pastaj në 2010-ën erdhi, në 2011-ën duket se ka arë Salsano. Edhe... Salsano e morët kështu, me që ishte Portokalli, hajt, a kemi gjëndje? Po, me që kishim Portokalli, me që unë e mora dhe këja tentatet. Atëherë, u gjindet Sala. Po e marrë dhe këja radio. Ti e di shumë mirë, mos bëjmë kështu sikur ti e, që nuk e di, dhe unë të erda në radio bashkë me Vivin, edhe bëmë ca filmime, ca gjëra, dhe ti ke dhe i mesaj në fakt nga quna që në lashtë për mëndëm, që pra mendimi kam për ty, i ndjekim e gjias Fkari Shopoli. Ti Flori, Flori, kërësmarja që është gjatë tjerë, i gjatë dhe i dobët, në më thënë, Flori thyrë të mjenë si kalam, në sigur në kështu sigur. Do të ta si shok, apo si mik, apo si partner, partner, do më thëmë si kolegë, e kam dhe partner, sepse në zakonisht kam bërë vajzat ke Portokalli, ke pjesa e atentateve. Ti, Castro, më kërkon të unë thëmë ca gjera për Florin. Thëmë gjera të mirë në fillim, është miku mirë, është shumë punëtor, shumë talentuar, shumë king, shumë seksi, manjak seksual. Ja. Dhe gjo, po qesha mbrapa se shë vërtet. I përqen shumë makina, po vjen me biciklet në punë, e ka fiksim kur vonohen kolegët si puna ime, dhe vetë vjen gjithë po me vones. E do shumë Shqipërin, edhe Amerikën, edhe Brazil. Vdes pra Leta Hosh, vdes pra Leta Hosh. Kush e njef, Leta kuptoj. Mirë, mjafton, mos je i sytë nga ty, mjafton Castro, do bëni montaj që të kishin që, hë? Mjafton Castro, gjithë si Flori, ne të duham shumë. Unë kam vetëm një diçka të bukur për të thënë për Florin. Në qofë se je me fatë të gjesh dikë që për shumë pak kohë të bëhet kolegë, shokë, mikë dhe bashkëpunëtorit më i mirë, është kjo pjesa vogël. Pa pritmas, ti bësh dhe fani ati. Unë me Florin kam shumë gjërat kryuara dhe pres shumë gjërat tjera për ti kryuar. Për mua është një nga njerëzit më të mirë dhe pres të kryojmë gjëra pa fund me njëri tjetër. Për mua është një nga njerëzit më të rëndësishmë t'i vësive. Tani, dy fjallë për Florin. Është kolegu jynë, është shoku jynë, unë e kam thënë dhe erë tjera që është vla ynë, po unë kam dëshirë të bëj një paralele shumë interesante, nuk e di a do e arri kjo paralele në krasim. Flori si punë atyre kriminelve, pra, i shumë kërkuar i policisë, pra, është kriminel. Ndërsa Flori është i shumë kërkuar i humorit, e kërkojnë kudo, e kërkojnë në Greqi, në Europë, Kosovë, kudo, sepse humorit ti është vrasës, për fix Faradi. Regjim, si të da kemi këtë? Okej, ne vazhdojmë të dy. Kam rritor diçka që disë për regjia, po për pas taj. Për që të thonë të një lafë. Gjor, jo, nuk kemi nga iftuar i radhës. Hëmë qërë bëndonë për këta djemës? Po, qunat janë pjesë shumë e rëndësishme e jetës time profesionale, por edhe jetës time në përgjithsi, sepse ne rrim, sa që rrim me kolegët me njëri tjetër, rrim edhe me familje, në kështu që paka. Me Salën kam plot vite eksperiencë bashkëpunimi bashkë, qukur e mora këtë atentatet, a i sa po kisha ardhë me rolin e Gagacit, mora këtë atentatet, kemi bo shumë numra bashkë, telenovelën, Shije Labërije, Smart Man. A i ka bo shumë personajë këtë atentatet. Adi në Dufort, Adi është shumë i papam boca pytje në i herë vlaj që edhe këta që blokojnë faqet e FBI-s me kode gjona, këshu nuk dhe i shkondin me një. Por është i tukës, është shumë i përullur. është dhe i përullur. Qeshti, po. është dhe i përullur. Kurse për Indrin, është një nga, majsa kam pasur mundësion të njërë në radio, është djali më i talentuar që ka Top Albania Radio, sot për sot. Dhe është një nga... Gjusë për gjusë është me topin. është një nga njerëz më talentuar dhe më përullur që kam parë. Unë kam shok të vjetër në gushtë dhe duha shumë e përshëndetë, se ka shumë lesh. Indri ka lesh edhe... Ka ku do lesh më, bro? Po, është talenti, loj, del talenti. Nuk të ri. Jo, është super talent, po ka shumë lesh. Për mua, Indri është edhe vla, vla e mëllë, sepse më kam suar shumë gjëra nga ana profesionale, edhe bashkë kryem një kimi ashtë fuqishme, sa që do në kishe zili dhe centrali bërthamor në Korenë e Veriut. Korenë e Veriut. Ata më duket në sa di unë nuk kanë, fajnë. Kanë, kanë.
Jo, nuk kanë central bërthamore, dyshohet që ata kanë armë bërthamore. Që i bëjnë në një po, dyshohet. Po, këto janë pasaj, janë komplotet e Trumpit e Amerikës, këto botës kapitaliste që do të indoktrinojë gjithë botën me mënyrën e vetë që i ka filluar që nga Hollywoodi e me radhë. Nuk më the, ku ndihesh më komod, te Luana, ore Luana çfarë bën? Mirë. Pof. Po, shpërthej, po shpërthej nga, nga bukuria. Dihesh më mirë te Luana, Luana mbyllën sezonin apo po dallon? Mbyllën, mbyllën, mbyllën sezonin, ishte një sezon shumë i bukur, me thënë drejtën. Jemi argëtuar pafund, kemi qesh pafund. Si ke thyr edhe kërbishin, kishit ca lojë aty fizike shumë kështu. Na zuri ngërt që valla, ishte një lojë me tapetin, domethënë ka qenë sepse njerëzit kujtojnë se ne i bëjmë kollaje ato gjërat. Ishte një lojë që duhet shtrihesha me tapet, edhe ta tërhiqja me këmbë dhe ta shtyja me byth. Po. Dhe të bëja një rrugë gjatë një 5 metra të kthehesha prapë. Po. Në kthim tashi, filloi ngërçi nga këtu. Gjithë shpina vithet deri ke këmba. Po çfarë spunonte? Spunonte si gjë nga mrapa, vetëm nga parë. Kuptoj. Edhe diku duhesh të. Ishte i lojë që kam ne 3 ditë tu hec kështu në shtëpi si jeti. Pra jeti për gjithë ata që din, është një aru, është një figurë mitologjike postmoderne për një aru si maçi. Gjysë gjysë ari kështu i madh. Po asnjëri se ka parë. I por veri. Thon që në sokun e vjetër është njëri që deri këtë liçeri that. Këtë e konsumuam, ti numëron pa fund rolin portokalli, apo do t'i thua, që do t'i thua, që i e gjip. Në fakt, do të kaloj të një... të një kur, kam një kuriozitet timin, nëse ti ke një, kene një fobi, apo... Do t'a shue. Po, ti ma shue, e të në time për dje. Nëse ti, Flor, kene një fobi, apo neverin, daj... Diçka e, le temi. Fizike, jo, mos fillojmë me këto analizat e mëdha, mua më urrej, kam neveri ignorancën e kështu. Fizike. Jo virtyte njerëzore, megjithëse ignoranca nuk është virtyt, po. Për mua këto janë më të rëndësishme se nuk unë jam tip që nuk urrej, nuk mbaj as nat, nuk ja vlet maj valixhe me pesha të ndryshme në kokën e shpirtin tim. Kështu që edhe njerëzit që duan të bëjnë keq në herë, them pun për ata. Por mua më vjen shumë keq në kohët e sotshme, njerëzit duan më shumë ata që gënjejnë se ata që thonë vërtetën. Edhe kjo është për të ardhur keq. Ata po bëjnë ligjin. Dhe, dhe sigurisht gënjeshtra të derivon pasaj në servilizëm, e kështu me radhë dhe... Dhe fatkeqësisht vinë pushtet duke thënë se do bëjmë të vërtetën, po vinë pasaj edhe vetëm gënjejnë, e prandaj nuk po bëhet. Kujdes, me pushtet mos e identifikojmë vetëm politikën e gjithë. Të gjitha qeveritë. Po jo vetëm qeveri. E nisim që nga institucionet ku punojnë, ku anë, kuptimet të ratë, më dhëmë është një lojë hierarkie e kryuar dhe bërë. Unë ti shumë mirë bërë që ashtu, por unë di që ti ke një jetë, ti mase nuk e do, por ajo vdes dhe të do shumë. Dua ta paraqis në një video, është një dedikim i saj kundrejt teje, ajo është me plot dashuri. Qofse ka i gjotë shpifur për mund jetë, se tash e kuptova ku doje me dalti. Bamjet janë... Si më plak, qështë kjo fobi me bamjeve? Nuk e di, unë që i vogël i shifja, thoja i bishta krokodili, edhe... Pse më burt, kanë ato qimet? Ato qimet... Nardo se më ka quar një foto, një ba... Ma... Nuk, përvec se ma bën... Ma bën... Doktor falenderit për nuk... Ma bën lëkurën këshu... Mornica, mornica... Ja, bol të shi se... Filu me vërte... Edhe... Edhe i tjetë... A, që i kile le... Këto të di bërë me ve... Janë... Ato mund t'jenë shumë të mira, mund t'bëjnë shumë mirë... Po, njerëzit i duan shumë, po unë vlla kam një lloj kështu. Ato një dhe. Çfarë kemo bami është gjithaj perime. Mund të mësulen tre veta, mund duroj, po po më dhe pjeshk me lesh në dorë vlla. Unë vetëm gjithë ajo po. Jo. Ah, shifë vetëm aroma kësaj bamje. Çfarë mos pas publiku se tash ka bamjen? Kush se do bamjen ta ngrej dorën? Ja nga një çdo tavolinë. Kush basi, e doni e se doni, do që? Do. Po pëse me ju regën qenë këto? Bërë shumë falenderin. Flora. I pas ka qarë ti, plak, vetëm një. Jo, po. Vetëm një. Jo, po. Ma një të haqë i bami. Por zotën jo, dhe. Ma haqë i bami. Po lela, mu më bo plaka në shpijë, si hajë. Nuk e di këto fobin, por do të kërkojmë do të shkojë një psikolog. Ti ti të lumshin duar, do të hajë pas taj. Bamiofobik. Si mund të quhet kjo? Shumë bamiofobik, nuk e kuptoj këtë gjë, por duhet të bësh një takim me psikologun se çfarë ka ndodhur mes
Një kuzhinieri dhe një bamje bërsi në jetën tënde. Mulohet çik atë, mulohet çik. Kur do un kam edhe një surprizë për ty ta kesh të rjetën këto. Për lëmbë bamje. Një ti me dashurinë tënde forever together forever. Ke mbrapa. Together forever. Tu ke të shiti të bamja. Shumë faleminderit. Për ta hedhur frikat e tua do ti përballesh herë ta vonë. Do e pi gjithmonë nga together forever. Edhe ky moment karizmatik kaloi. Ku gajas, më falitej, do e drokike. Kështu e për cilë, për cilë këtë ti të që? Për ka që? Qa do të bëndë një që tjetër? A si gjo më lali? Ti ishim puthër. Ha? I si stoj për atë puthër. Jo, jo. Ta shim bajdhe era bandë. Jo, tani, tani jo je. Që ka, kështu njështë dhe dashurit të mbëla, si thot dhe veti malë për qako. Që për dhe fillon, që për qështë dhe qërrit. Për që për të për të. Lori, të doa shumë. Të falenderoj shumë. Falenderoj dhe ti, suksese me emisionin. Falenderoj shumë. E u boft emisionin gjithmonë e më i madh, më i bukur edhe... Më i parë. Më i parë. Më i shumë sponsor. Më i shumë dhe. Më i shumë publik. Të të përqafoj, ne kalojmë në publicitet. Let that show.